Secretário Organizativo e Partido Democrático Saito Lapi. E cini që të gjithë protestës ka bërë gjithë shka për të brojdur efektiva dhe policis. Ka dalë para gurve, ka dalë para fishekzjarve, por me urdhër të Edi Ramës dhe Sander Leshajt është dhunuar në mënyrën më barbare të mundshme. Dhe është shoqëruar për në tretorinë e policisë Tiranës. Në emër të opozitës i bëj thirrje ta liroj një orë më parë, ndërkohë që u bëj thirrje gjithë ju të më ndiqni drejt tretorisë policisë Tiranës.